Marrëveshja e shkurtit 2023 mes Kosovës dhe Serbisë, e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, vlerësohet në aktin për autorizimin e mbrojtjes kombëtare të SBA-s si hap pozitiv drejt normalizimit, duke kërkuar zbatim më të shpejtë të aneksit. Pas përparimit, SBA-ja pritet të shqyrtojë forcimin e marrëdhënieve bilaterale dhe bashkëpunimin ekonomik me të dyja vendet. Gazetari Ismail Muqiqi, në një prononcim për Bota Sot, thotë se miratimi i ligjit për autorizimin e mbrojtjes kombëtare nga SBA është një vendim strategjik që e dobëson ambicien e botës serbe dhe forcon sigurinë e Kosovës. Lajmi nga Shtëpia e Bardhë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë aprovuar ligjin për autorizimin e mbrojtjes kombëtare, paraqit një nga vendimet më të rëndësishme strategjike që një president amerikan ka nënshkruar në vitet e fundit. Ky vendim ka gëzuar shtetet dhe popull lider-dashës të Europës dhe të Ballkanit, ndërsa në anën tjetër u ka shuar ambicjet e rezolutave, memorandumeve dhe projekteve të ashtuquajtura të botës serbe, në krye me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ky zhvillim përbën një goditje serioze për politikën hegemoniste serbe dhe njëkohësisht duhet i hap rrugë forcimit të strategjisë së mbrojtjes dhe sigurisë së Republikës së Kosovës. Asnjëherë që nga përfundimi i luftës në Kosovë, qytetarët shqiptar nuk kanë qenë plotësisht të qetë dhe të sigurt nga propaganda agresive e Serbisë, e cila në vazhdimsi ka punuar kundër ekzistencës së shtetit të Kosovës, kundër stabilitetit dhe sigurisë, duke krijuar situata të tensionuara përmes grupeve kriminale të instaluara në pjesën veriore të vendit, thot ai. Ai vazhdon më tej duke e thënë se Serbia ka pasur 3 goditje serioze nga perëndimi, anulimin e një marrëveshjeje në Beograd, bllokimin e kapitujve nga BE-ja dhe sanksionet ndaj industrisë së naftës. Sipas tij, politika destruktive e Aleksandar Vučić zbulon gjithnjë më shumë përfshirjen e rolit në sulmin e Banjskës dhe përpjekjet e vazhdueshme për destabilizim të Kosovës.